Mos i thoni njeriu, por një nga markat më të mira në botë të karikuesve të pajisjeve teknologjike, Anker, sapo ka mbërritur në Shqipëri, pikërisht këtu në Neptun. Po flasim për një markë që ka fituar besimin e më shumë se 100 milion përdoruesve në të gjithë botën. Ja tre produktet që ne të Geek Room mbajmë gjithmonë me vete. Ky USB-C hub është zgjidhja ideale për laptopët modern me pak porta, duke ofruar funksionalitet të zgjeruar në një format kompakt dhe elegant. Pajisja përfshin dy porta USB-A, një USB-C me shpejtësi transferimi deri në 5 gigabit për sekond, si dhe HDMI që mbështet video 4K. Me një kapacitet prej 20.000 mAh, kjo bateri portative karikon telefonin deri në 4 herë dhe ofron karikim të shpejtë 30 W. E pajisur me dy kablo të integruara, një port USB-C dhe një Lightning, ajo mund të karikojë deri në 4 pajisje njëkohësisht. Kablot janë jashtëzakonisht të qëndrueshëm, me mbi 10.000 përkulje, ndërsa kabli Lightning i certifikuar nga Apple karikon iPhone-in tuaj deri në 58% në vetëm 30 minuta. Mag Go është stacioni ideal për karikim të shpejtë dhe elegant të iPhone, Apple Watch dhe AirPods. Me fuqi 15 W, certifikim Qi2 dhe teknologji Wireless Power IQ, ofron karikim magnetik dy herë më të shpejtë dhe më të sigurt fal Active Shield. Dizajni modern, tree style, kursen hapësirë dhe përshtatet në çdo ambient. Por këto janë vetëm tre nga pajisjet e serisë së plot që gjen këtu në Neptun. Shko tani në neptun.al ose vizito Neptun në QTU dhe Tek për të njohur me Anker.